para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Donald Veshaj, Bora Zemanit dhe Beatrix Ramosaj kanë krijuar tre këngën më të përfolur për muajsh. Mes dy vajzave të njohura të showbizit qëndron sigurisht aktori Veshaj, i cili ishte për një kohë të gjatë në lidhje me Bora Zemanin dhe fare shkurt me këngëtaren kosovare Beatrix Ramosaj. Donaldi, i cili që nga hyrja në reality show është një nga personazhet më të folur të showbizit, sot është parë pranë një kohëve fshese duke pastruar, duket që ka ardhur koha që Veshaj t'i pastroje dhe gjërat e lëna pezull me ish të dashurat. Thank you.